Korrekt. Faleminderit edhe një herë për kohën. Kënaqësi. Do të lidhemi tashmë tek një temë tjetër, sepse dje në një nga lokalet në qendrën e skimit në Brezovicë, 4 persona të mitur që dyshuhet se kanë konsumuar alkool në një lokal në këtë qendër dhe për pasoj i është përketësuar gjendja shëndetësore. Të miturit janë dërguar më njëherë në emergjencë ku kanë marrë edhe trajtim mjekësor dhe më pas janë transferuar në spitalin e Ferizaj, se që sipas stafit mjekësor, gjendja e tyre është stabile. Ndonë se shërbimi me pije alkoolike i personave në moshën 16 vjeçare është ndaluar me ligj, për të kuptuar tashmë se sa po respektohet ky ligj nëpër lokale të gastronomisë, në një lidhje të drejtë për drejtë kemi edhe Arjan Vranicën nga Shoqata e Gastronomëve të Kosovës. Atëherë përshëndetje Arjan, nëse po dëgjohemi, faleminderit për kohën që gjetet të shësot pjesë a live. Përshëndetje Floka, faleminderit shumë kënaqësi si gjithmonë me qenë ju lidhur direkt me juve për të trajtuar tema interesante si zakonisht. Gjithashtu Arjan, e kemi edhe këtë temë të vërtet interesante nëse mund ta quajmë të tillë, mirë po me të vërtetë edhe shqetësuese në anën tjetër. A mund të na tregosh fillimisht se sa po konsumohet alkooli në për lokale të gastronomisë nga të miturit? Realisht duhet ta themi të vërtetë që është një rast jashtëzakonisht shqetësues kjo që ka ndodhur në Brezovicë tani do thotë në këtë dikem. Do thotë është shqetësuese, do thotë edhe në vazhdimsi nëpër lokale të gastronomisë, në përgjithësi nëpër të gjitha rrjetet, domethënë aktivitetet ekonomike të cilat janë rrjetet e shitjes me pakicë, marketet, të gjitha do thotë të cilat nuk po e respektojnë disa ligje të cilat janë në fuqi, siç është respektivisht ligji për mbrojtjen e konsumatorit, ligji për fëmijët, ligji për pije të forta alkoolike, sepse të gjitha lidhen njëra me tjetrën, ligje për pije të forta alkoolike i përcakton do të thotë masa se si duhet të ketë secili lloj pijes. Edhe do thotë kemi pa, do thotë që nuk është inspektuar mjaftueshëm edhe ka, do thotë nëpër teren, do thotë edhe pije të cilat janë të paligjshme, ndoshta ashtu që të shiten, ose të cilat ndalohen shprehjes në bazë të vlerave ose të emitimit të vlerave të tyre alkoolike, të cilat i kanë jo në raport me ligjet. E tjetra është do Thotë kemi edhe njëri të bukur shprejnisht, do të thotë ndalot shqitja, shërbimi dhe vërimi pjeve alkoholike dhe duhanit, personave në moshën 18 vjeqare, po do thotë është një litë që ndalon, po ashtu është edhe ligji tjetër i cili ndalon, i cili është ligji për fëmijet, po njëri 44 i ligji për fëmijet, që shprejnisht është cekun që ndalot pjesëmarrja në klubet e natës dhe lojrat e fatit, pra do thot hyrja e fëmijës në klubet e natës, lokalet e lojrat e fatit, shasën e lojrat e fatit online, si edhe që edhe praktikuesin për tritë dhe të gjashme, nuk i lejojnë të shesin produkte të rrezikshme për shëndetin e sigurinë e tyre dhe që lidhet respektivisht edhe me alkoholin dhe duhanin. Pra për kufizuar ose për të shpjelluar në tërësi gjithë kjo çështje është edhe pjesa e sigurimit të cilët angazhohen për të realisht në lokalet e gastronomisë të cilat duhet të jenë të licencuar në bazë të ligjeve në fuqi. Po vetëm apo respektohet një gjë e tillë Arjan, sepse shumë e vërtetë çka thot ligji, edhe të cilat edhe i theksove për nive, mirë po sa po respektohen në për të gjitha lokalet e gastronomisë në gjithë Kosovën, sa zbatohet ligji, edhe pasaj, a ka gjoba për ata të cilat edhe i lejojnë të miturit të hyjnë për klubet e natës edhe të konsumojnë alkohol, gjitha këto tjera të cilat me ligj nuk lejohen? Inspekcioni duhet të bëjë punën e saj, do të thotë duhet të vendosë gjoba nëpër vende të tilla të cilat do të thotë reflektohet do të thotë në gjëra të tilla ose e ekzaminohet do të thotë raste të tilla. Pikërisht për atë si u lidha unë edhe te pjesa e sigurimi, sepse sigurimi duhet ta verifikojë identitetin e personit i cili futet në lokalin e tij, qoftë mes pasaportës ose qoftë përmes letrës luftimit një dokumenti identifikues, edhe aty duhet ta konstatojë ta marrë vendimin për lejimin ose mos lejimin e atij personi në brenda hapësirës së tillë. A pra, e bën një gjë të tillë sigurimi? A gjobia dhe pastaj edhe lokali i cili lejon, ndoshta përmes edhe sigurimit, hyrjen e këtyre të miturve në lokal, edhe pastaj konsumimin e alkoolit? Po prandaj po them që po ka raste do të të shumta të cilat po ka lëshime të tilla, ka raste të veçanta të cilat i respektojnë këto, po sigurimi duhet të jetë i mirë trajnuar, të jetë i vendishëm se si është përshkrimi detyrës së tij dhe çka duhet të ketë kujdes para se të ndodha ajo. Nëse nuk e bën atë punë, duhet të merret parasysh do të thotë që është bën i shkelje dhe duhet të raportohen raste të tilla çdo ditë më shumë.
që mund të bëjnë punën e tyre, sepse kapacitetet e institucionave që mirë me zbatimin e ligjit realisht janë shumë të kufizuar edhe nëse nuk raportohet, nëse nuk ka ngritje të dijet, nëse nuk ka iniciativa ose proklamim të fshatave të cilat e shprehin më thotë një përqem të informacionit të tillë që si duhet të vëprohet në raste të tilla, atëherë mendoj se edhe bedia nuk do të jetë në atë nivel që të raportohet në masë mjaftueshme dhe të ndërmjerën masën nga institucionet që mirë me zbatimin e ligjit. E qartë, shkurtimisht Arian dhe për fund, a ka bashkëpunim të lokaleve të gastronomisë me inspektoratin për të raportuar raste të tilla? Nuk di, nuk kam dëgju që ka, realisht ma shumë presë në kësi raste që du të ketë bashkëpunim nga konsumatorët ose nga klientat se son nga lokalet, sepse kjo është ma shumë në interesin e konsumatorit se sa në interesin e lokalit të themi ashtu si logikisht dhe të të ndodhë, si në për markete, si në për rjetë të shizëm e pakit, në të gjitha dhe thot, po që nuk është dhe thot vullneti i klientave dhe qytetarëve, është shumë vështirë që të bëhet pikërisht nga lokalet ku do të thotë determinohet edhe aktiviteti i tyre ekonomik, ndoshta jemi qartë. Prandaj do të thotë duhet të jetë më shumë një bashkëpunim mes qytetarëve, edhe i bëj thirrje do të thotë qytetarëve po ashtu edhe lokaleve patjetër, po është më e pritshme që duhet të bëhet nga qytetarët në këtë rast. Është qartë. Atëherë Arian, të falenderoj shumë për kohën që gjetët ishte sot pjesa live, që edhe shkurtimisht të kuptoni më shumë edhe mbi gjithë lejimin, ndoshta të tmiturve të konsumimit të alkoolit në për lokalet e gastronomisë Kosovë. Ishte kënaqësi, faleminderit. Gjithashtu, faleminderit.